Ake, përshëndetje. Përshëndetje. Knaci që të kemi, si fillove ditën sot. Faleminderit shumë, mirë shumë. U zova, faleminderit për ftesën shumë. Ju lutem, është knaci. Faleminderit ty që na ke mbush studion me kaq punime të bukura, të mrekullueshme nga ti. Faleminderit edhe juve. Është bërë një atelje vërtet e ke filluar prej 2015, apo jo? Po. Si gjithmonë, pyetja e parë, pse ky pasion për pikturën? Nuk e di, e kam pas qysh fëmijë, se u bë pak pa lidhje kjo fot, seriozisht qysh se fëmijë e kam pas kështu si pasion, e di se gjithashtu në shkollë fillore kam vizatu gjithë, edhe nëse u kon ajlon tjetër, unë kam me laps në dorë edhe prej atë ja ka nis, edhe atëherë në vitin 2015 e kam marr pak më seriozisht, më se janë se me rrjetet sociale. Mm-hmm. Edhe kështu ka fillu gjithçka. Edhe tash më duket si e fokusuar maksimalisht te kjo pjesë apo jo, si po ecë puna. Mirë shumë me portrete, mirë shumë. Te cila anon më shumë, se kemi të dhjat këtu në studio. Më shumë ka portretet, në fakt edhe ngjyrat nuk ose që nuk i du, ama jom ka ngjyra zez, ka lapsi, më pëlqen më shumë. E gjej veten më shumë. Disa prej punimeve aty me las, me portrete i kemi tek tavolina, ndërkohë që shohim Lara Mani pikturash këtu. Edhe unë para pak, dhe më thënë, e pa edhe ti që e prekan për ta vërtetuar është piktura apo jo, sepse duket si e printume, dhe më thënë, qaq bukur edhe qaq profesionale duket si e printume. Si a bën ti që, si a del që i bën kështu? Nuk e ti në ashta edhe në ti prej Zotit. Qfar teknika është përdorë, se si funksionat? Pikturat me ngjyrat vajit, ma shumë i përdorin ngjyrat e vajit edhe pse është pak ma e fështirë, se është procedurë ma e gotë. Për shemull, kur të pikturën, është zga dej një javë dej sa të tërët, a mo del ma realiste, ta man me menu se o fotokopje. Po, del që me bukur. Kësiri këtu, po nga bën me sy. Êshtë edhe një pjesë e pikturës Van Gogh-ut, apo? Po, Van Gogh-un e ke përshirë në dy fotografi, pse kjo? Edhe në shumë tjera, nuk e di e gjej vetën shumë të pikturat e tina, e ka një stil shumë veçantë. Edhe, paka shumë mundu në... Shumë, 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 shumë. Gjithë më ka pëlqy, e kam njek gjithë. Vitin e kalum e ke pas edhe ekspozitën të ndet parë, si ka shku, si ka qenë? Shumë mirë, ekspozita e parë e kom pas ndër gjithë prej fmi, thoisha veqa mund njerë me bo një ekspozit, u quajt ndër edhe ekstrem ka kalu. Ka pas portrete apo piktura? Krejtë në ganë, ma shumë ka pas piktura, po shumicën se nuk i kam këto, këto është veç 2-3% që i piktura që i kam, a mo kina kalu shumë mirë edhe ka pos njerës bajegi shumë. Se kom pritë që kina me kalu qasë mirë. Planifikon edhe të tjera ekspozita? Qështysh, menoj edhe këtë vit me hop një ekspozit, menoj tash, që shkon puna, nuk e di. Normalisht në ekspozita njerëzit vinë, shohën dhe pas të komentarë. Si kanë qënë në komentet nga njerëzit? Dokumenti i kom prit, do si kom prit, se për shemull janë do piktura, se nështë une kam menu kaj dishka tjetër me qitë piktura edhe kur të vinë, a është që shto po mirë e kia, dhe kur ta gjenë vetën dikush në që cilim njërën e vetë që mu ban mu knasë paka shumë, a mo ja lasë të cilit po që shto është. Që ashtu është, këto janë ato që si ke prit, apo jo? Po, fix, fix. Po nëjësi, gjithë si ti punën e bën edhe pastaj se cili e gjenë vetën edhe e shion këtë pjesë. Pikturimi normalisht është një proces i vështire dhe i gjatë, që s'gjatë. Nuk është për shumë një orë apo dy orë, sa kohë që konë ty për me u marë, për me u fokusu të këta? Ta është për shemull të portretet, është pak ma letë, edhe pse edhe këtu ti merë për shemull me një portret, mund është dejnë 2 ditë, 3 ditë, këtë në vartë prej fotos, sa ka puna. Pikturat janë diçka tjeder. Për shemull me vaj ti merë dejnë një muj, 2, nësë është ma modhe, mundet edhe 4-5 mujve ti marë. Edhe piktura se më ka marrë kumas shumë t'jo kanë dejnë 6 mujë. Dejnë 6 mujë. Sa ka qene madha e piktura? U kanë 1.50 me 9.10 po më dogët që të dishka. Ka qenë përësia apo ka qenë për qefin tamë? Jo, për qefin tamë u kanë. Po me përësi punon? Po, shumë. Ka shqitje si e shë këtë pjesë? Ka shumë. Ndjesh e vlerësume? Normal. Edhe kushta beson punën, normal se ndjesh e vlerësume. Po ma shumë e vlerësojnë jashtë vendit, se këto halo nuk ja din shumë vlerën, edhe pse ja kanë fillu pak, ama ju atë shumë, nuk i vlerësojnë shumë. Pra ke pas përësi edhe nga jashtë vendit, apo? Po, ma shumë jashtë vendit. Nga ku më shumë? Shumë ma shumë jashtë vendit, ama normal, nina shumë mirë kur ka përësi jashtë vendit. Pa tjetër, janë të huaj apo shqiptarë që jetë? Jo, shqiptarë. Shqiptarë që jetë? Shqiptarë, edhe pse zakonisht janë kështë shumë patriota e përësit e njerë që ka sriotin ose dishka... Flamurin, po, si zakonisht, gjithë, smungon. Normalisht, pasione dhe dëshira dhe ëndrat janë një gjë, por po ashtu edhe përfitimet janë një gjë tjetër, që janë shumë të rëndësishme. A fiton
po, nga kjo pjesë? Mirë, fitoj taman që ashtu qysh duon, edhe pse ma shumë e baj për qef, e kom... Ma shumë për shumë më jep në qinë se une të avaj një pikturë ty edhe ti ma vlerësan qatë pikturë, pa marë parasysh sa e pagun për shumë. Mm-hmm. Nuk ka se hejnë që nuk lunë shumë rëllë të une. Pa tjetër, rëndësi ka që produkti jëtë pëlqetë dhe njërzit e shiojnë nëse Tom. E komplimentojnë në fund. Kemi disa personazhe këtu, në qovë se mundet i shletojmë bashkë, shohim, ne i pam pak, për t'i shohim edhe njërzit në kamerë, po i ndanë gjysma ti mërti, gjysma tu në pranderë, okay. Tuk, shu që i komentën. Okay, a kej edhe të brenda, ndojnë pra ardhin e këto dyja. Pa tjetër, ndanë këtu, tu kemi arjollën e Big Brother, është këtu. Dhe me thënë, qarë detaje, ftyra dje që është ftyrë flokët flokë edhe janë kryta në regullë, e duket shumë bukur në fakt. Epe Elvana Gjata. A i kam pa këto personaje publik? Shumica po, edhe qëto seriosisht njëna shumë mirë, se shumica artista i kanë pa punimet. Normalisht edhe është edhe një formë promovimi për ty, po edhe vlerësimi, sepse me të vërtet duken shumë bukur dhe të realizume shumë reale. Andi Artoni. Andi Artoni. Po, më dukë si Andi, po siguri që ti jemi korekt. Kjo është presi realit rusha, po jo aktorat vetore. Po, ka pëlqyer shumë që ka pjesë edhe... E kom vizatu. Se zakonisht, kur më pëlqen diçka që më vron synin, pa marë parasysh që ka e vizataj. E vizaton. Ka qenë një rast shumë i vështirë, ose ndo një figurë që e ke pasë shumë vështirë? Kom pasë raste. Si a del që i bën kaq realiste, se realisht më interesan dhe më thëmë. Nuk e di. Elineli duket Elineli, është fiks kështu. Këndë e kemi këtu? Personazhe publik. Apo është si parë të zëshirës? Jo, ama nuk po më kujtohet emri fix i artistes. Loredana nuk më duket. Jo, nuk është Loredana. Po s'më kujtohet dhe me të përmëmitin, gjithë se si kemi Florian Markun që më brëm fitoj. A i a ke dërgu? Ja kam dërgu, e ka po, dhe i ka pëlqim, a ka shku një komend, jam një shumë një. Që zakonisht për i artistave dhe për i krejtve e kom nga një komend. E ke nga një komend. Supportojnë shumë. Kusht ka pëlqim më shumë në komunikim? Fifi, a? Fifi, favoritja gjyshës, a? Që Fifin, edhe këtu e kena. A ka arritur të atakosh? Shumë herë. Edhe u konë një ndër artiste që më ka supportu e para, edhe u konë fanë që e saj qyshe vogële dhe jam nërmal. Vazhdojnë të ishte. Edhe po, u konë vile me një lokal aty në Gjako, ka performu live edhe këm shkuja kam që unë bina të vizatimin edhe u konë për një me super ndjenje mirë. Se e merë direkt e merë vizatimin atë ty para publikit, po nuk kanë shumë vjenje mirë. Qëfar thonë atë jenë Gjakov për ty, si e vërsem punën të ndë? Mirë, nuk ka Gjakova që ashtu që që me nani. Jo, se Gjakovarën bështesi njëri tjetë. Po, jo, e vlerësojnë shumë, e vërtet, për këtë pjesë, e vlerësojnë shumë. Nërko, saj përket studimeve, ke vazhdu edhe në këtë fushë edhe studimet, apo? Fakultet, jo. Njëherë nuk ka që jam të e menu me vazhdu, jam kanë kurs ma herët në kursin RS në Prizren, 3 vjetë, edhe ajo kanë ka një mu ekstrem shumë, e kena pas profesorin shumë të mirë, edhe nëse jam diku që sot, jam falë tina. Edhe nëse s'prish punë e kësha përmene me në tina, pa problem. Falim dhe që bëj tina. Normalisht, kur ka një mbështetje, një profesor apo një mentor, qëfar dhe qoftë edhe ti e ke rukëtimin dhe të lejtë, e tham pak më parë që këtu në vend ndoshta nuk vlerësohet atë shumë sa duhen piktura edhe arti, dhe pse vitet e fundit po përmisohet, po ti e shikon të ardhmen të ndë këtu? Po, e shoh gjithë, menoj se kom qef me bo dishka nështë asë dikush nuk ka bo ma heret, me pas ma shumë ekspozita, se po më duket se ka munges shumë të ekspozita, se të mos prej trive. Prej trive. E menoj me bo me... Dishka këto. Po, si shduke të ti nuk e mundal, veç për planifikon ekskluzitën tjetër, do t'jetë një tem të caktuar, apo do t'jetë si e para, pa ka shumë gjitha nga pak? Na, shtë nësë kisha do është me zbulu. Ka e ndë ko. Po, ka ko, ama menoj që këtë vetë në Gjako kom e hollë. Ja kom njësë pa ka shumë punës, po... Ne o marrë me këtë pjesë, po jam. Ndërko, kemi, le themi, artist që janë më vite në tre, kemi artist të rinë, si puna jote dhe si shumë të tjerve. A është një konkurencë mes brezave, apo është një mbështetje mes brezave? Si e shikon? Ma shumë e shosë si konkurencë, adhe pse nuk më vjen mirë, po ma shumë e shosë si konkurencë, nuk e di, që ashtu e shohënë. E shejtë ti ose të kanë bëtë të ndjesh që atë qojë? Po, më kanë bëtë baga shumë muni që ashtonë, si konkurencë. Më bëje gjelozi artistike? Po,
fix. Ke pas në një rast specifik apo? Kum pas në një rast pak a shumë qështu se për shembull, nashta është një për shembull syne, superponim, nashta atin ta vlerësoj ti për shumë edhe vjen dikush. Mirë, po atë që këtë detaj s'po m'pëlqen, janë një ngjyrë tjetër, anaj sa na dinë brand feel se po mundohet me ta gjitha të behonin, se thojmë shëngjuam për vëllore. Në fakt, po, këtu s'ke qarë behan në gjenë, se i ke gjitha në regull, mi afton që ti të vazhdosh me këtë pasione dhe me këtë aftësi që ke. Falimderit shumë. Do t'jemi në pritje të ekspozitës të ndë. Ake, falimderit, knaci. Këtë se kini me pas për ime, ose për i të stash për ju pëtoj. Falimderit shumë, me knaci. Falimderit shumë edhe juve. Shumë suksesa. Shumë falimderit. Mirë, do vazhdojmë me një material.